jepa të busqeshin dhe mua kaq mjafton që ta mbaj afër, ta kem xhan. Ushtriva 5 minuta me flejt me Romeon. Pastaj egla, ishim tek banjo dhe tha e unë. Unë nuk flen krevet me një mashkull, që fëse s'kam në një emocion, një empati. Po pa që ke pëlqim, po si e qift. Nuk flen as me një pëlqim në krevet, po tem. Okej. Okay. Gatë sa njerës tendenciositeti nuk e pret, sepse unë kam mbrojt gjithmonë dhe kjo nuk më pëlqeu fare nga egla. Baci, unë nuk i futem mashkullin në krevet, po? Në qofse nuk ka një gjë poshtë. Po, në po nuk ka e pëlqim normal, poshtë. Normal, kash. Ajo që do të këtu mbrënda, është ajo se si sillesh edhe jashtë, për mendimin tim. Po. Dhe pikë më rëndë. Ajdi, mu duk pak në siklet, dhe unë mendova që ajo vetë do këtë ekzekutuar një shtrirje në krevat. Ajdi, nuk di me thënë drejton, thjesht sot as e kam afruar, as më ka afruar, po s'është se e kam bërë ditë për ditë këtë gjë. Se Egla, po me Egla në që ndodhi? Po jo me jo, të shia. Ke pasur kur të kupton jo atë gjëra që që e di që po ta thot me tendencë, po sa thot ti a kupton? Po ta them pa të kesh. Dhe nuk e di Egla ja ka thën qëllimisht, a kishte me Edin apo kishte me çiftet e tjera? Tash un si futen tjetrin në krevat. Ti më ke futur në krevat? Po. Nuk e besoj që ajo të ketë një gjykim të vëbekt deri në këtë pikë. Besoj gjithmonë që është një vajzë inteligjente, që nuk është prekur nga biseda që vëmë bashkë. S'kam as i shoqja. Dhe me iklëm, si më këthy nuk më pëlqeu fare, nuk do e fërna nga vetën fare, as me atë, as me as një ri. Pas të shkoja me i këte më këtu, e di me Fationin në ti, nuk më ndeja mu. Që që edhe kjo situata me Fationin është përmenimin tim me më godit mua. Mua mu duk si kur ajo goca edhe lujti me dy port. Edhe. Po ka diçka. Mos duket njëri që luaj me dy porta. Ajo po po mund thoshte vetëm këtë mund thoshte që hyra, kisha qefin. Erdhi ky më intrigoi dhe desha ta. Po kjo pas si kam dhënë kur ka ty në praj, më kupton? Jepet kur nuk merr sinjal. Kur nuk merr një sinjal, bravo, bravo. Do vaje që kam marrë sinjal po thon. Bravo. Kur është në praninë e Fationit, Heidi është komplet lozonjare, sepse jam e sigurt që Heidi dhe Fationi vazhdojnë ngacmohen akoma. Ndoshta ai është duke ti sigurt i ka dhënë sinjalin. Unë ja kam shpjegu situatën me Fationin, që ka qenë jo shumë e thjesht, ka qenë fillimi, këshu nga të smime, okej, okay, por ne kemi myllat e muhabet dhe ka shumë ditë, pse ta rihapësh prapë? Vjetës në gjithë, i fuset gjitha e për mua, me zëmë përmërzit është me mua. Nuk rinë dhe do. A dhe kur e pa që dëmë dhe thua që ti e së poma, me thikë, në mua, dire që në mua, me thikë, në mua, kjo është i të tjera. Jam dakor që ja ka pas përqim, në unë e vlerësoj të gjë. Ama jam mund që jam stopuar. Nuk është bukur, sepse ti e shikon që për shemë unë jam afur me dikë tjetër dhe se kuptoj se po e ngrenë prapë atë debatin. Po i kam bydhu me miratimin të në gjithmonë. Mirë! Në sensin e mirë, jo se mi një rove ti ose unë ty. Që merë, mi isto uan dhe kaj, dhe unë ty diçka tjetër. Mendoj se Heidi me Romeo nuk janë të stabilizuar fare. A të lidhja me Romeo në banë, sërse po përnë me ndi e ti. Edhe Fationi nuk këmgull fare, po duhet të këmgulli, edhe unë dhe i them. Në sot kam akumulu shumë. Kam atë përshtypje si kur duan në largojnë. Gjo që nuk ndohë, se ne jemi me vërtet shumë rahat dhe real. Ne, se mund vjen mirë që jetë ti. Dhe mund vjen mirë. Sot kam fillu shumë rahat para ditë në drekë, kur është të. Po. Në atë fazë që s'po pjesja, po bëj gabim që po e përqafoj të gocë në vërë. Po nuk është... E, është gabim. Se është gabim? E, është... Që? Ta qajnë kokën tjerët, ja. Mendoj se në qovë se Fationi do këmë gullë të pak, Heidi do ndërshon të mëndja. Dhe do ishte me Fationin, edhe jo me Romeo.